Po, në fakt, edhe unë desha të nalësha të këto pika që shëtësojnë të gjithë komunitetin Shkodran, bëhet fjalë për Gjuha Dolin, për Cilsin që keni vu, për Kinema Millennium edhe për standarte tjera lëvizjet që keni vu në qytet. Kjo është një formë arrogance e të shprehunit të kësaj bashkie, sepse nuk mund të vini ju dhe të bani si të doni dhe qa të doni dhe si e mendoni ju, si e keni vizionin ju për Shkodren. Një qytet i lashtë, me histori, me trashëgimi kulturore, nuk mundet kur me pas një zonë të mbrojtur si që është Gjuha Doli, ma ato disqet fluturuse që keni vu aty në kuadrë të modernizimit besojon, se s'kan asë një lilje me lashtësin dhe trashëgimin që paraqesin banesat aty, apo edhe ma ata shtyllat skandaloze që ju thoni janë vu aty sepse lillen telat pamja më shëmtume që ju i keni sjell Gjuha Dolit në pak muj që keni ardhë. Ka kanë shumë mirë ndryqimi, edhe ndryqimi duhet i përshtatet i fije historikut të kësaj lagjeje, po jo të përqudnohet Gjuha Doli, si kurse e keni përqudnu ju, ma ato ufot që keni vu atë 4-5 ufo, dhe që duke dhe t'i vazhdoni, edhe që pas kanë këtë dritën e bukur, që s'ka lilje fare se as drit, as bukuri, as asisam. Keni ardhë me përqudnu atë që Shkodra e donë fort dhe e ka rritë fort. Përsa i përket Cilsit, pyetja që kam unë, kë Cilsi, a do të lyhet se i Cilsi në ishkun atë e të mershme të më, unë nuk e di që farë bukurijet mund ketë kë Cilsi, që e keni vu atë në hymje në rreth rrotullimit edhe që shifet pjesa mrapa. Për i këti Cilsit që edhe po e inauguroni shala e lyni, se inaugurimi me njët nërshk, unë nuk e di si me thanë si do të delni aty për krahati Cilsit, aq të bukur edhe modern. Kinema Millennium, pa tjetër, si mundeni ju me marë për sipër, me ly, me një boj, pa boj, kinema Republikën tësh, edhe me vu ata bojnë, ato dritat, ashtë krejt e pa bukur që ju të bani këto që keni ba në Shkodër në kaq pak muaj të i përqudnu ato që Shkodra i donë fort.